Një jam sa dik e fort ose një dy korrik e fort, për shta Prishtina nuk është e fort. Për shta Prishtina nuk është e fort për momentin. Ose këto vitet e fundit sepse s'është as Flamurtari, as jam sa dik. Emrat mendon te ja do të më prit. Mënyrën e mirë të menaxhimit. Po ti ishte Flamurtari Superligë. Po kush shikoi fort? Dy korrik për Prishtina do të ishte fort. Pse? Kush është kush shikoi fort? Do të ishte derbi. Vllazimi i fort. A? Kush shikoi fort? Tash. A dhe do më von la se. Jo, kush është komentator? Sa viteve Manchester City. Ajo mund të shkuar në futboll që ka pasur këtë lloj diskutimi më herët kur kena fol për dot principe që kena më ardhmë në një pikë ku s'kena më pas çare pa i vendos. Sa më herët që vendosen çato, krijohet edhe vlera e futbollit e domethënë rritet niveli. Nuk mundesh më pas një ligë kompetitive kur ki një skuadër me probleme. Se kena Vishnjo, kam përshtypjen që janë 5 ose 6. Po diskutimi ma... 5 ose 6 klubet Superligës? Po, që kanë vënesa në rroga. Kjo është vërtetë kjo? Kjo është shumë sigurt është. Okej. Okay. Domethënë, po kjo vjen prej qasajna frymjes fiktive të këtyne vlerave që i kanë lojtarët. Domethënë, përgjithsin e marrin ton ka pak, po nuk mundu me prit masanena i futbol kualitativ, që kjo është e keqe. Leci, ka ditë do informata në skuadrat e kalume, a kinde një informat rrëth gjendjes e taneshme në për skuadra? Për që? Për onën financiare, e më duke folë. Më falë, nuk jem kompetent për këto punë. Okej, okej. Pas ka marrë mësim. Si duket pas ka marrë mësim nga hera kaluar. Pas ka marrë mësim nga hera kaluar. Kjo është pilon të trenar. Pas ka marrë mësim nga hera kaluar. Unë e mujë me volë si lujt i kontër. Se e herën e kaluar. Kontër kontër treja. Si problemet e të si kompetent. Mirë, pas ka shërbi për mirë. Po, dhe kesh puna i në 0-3. Let, unë e ka striotin e nala se tabë në trener, kështu që... Ta striot më një kesh, për në klub jem 0-0. Qysh 0-0? Pa rruga, a me rruga? A këni marë rruga, a s'këni marë rruga? 0-0, do, qaj bjen kje? Po, 0-0, a pa rruga, 0-0, a me rruga, jini 0-0. Na jem, 0-0 jem. Okej. Po diskutojmë për qështë e financiare, për tani po kalojmë tek ndeshja Feronikeli Prishtina, që da përfundoj me rezultat të barabart pa golja 0-0. Berg, je i lënduar, nuk e qeni praneshëm në ndeshje, në fakt, e qeni praneshëm se e ke shikun nga tribunat, mirë po në fushjo. Si shkaj ndeshja dhe që e knoqër si skuadrë me këtë barazim të arritur ndaj një skuadrë si që është Prishtina? E që da po dyshoj, në fakt, mendoj që dhe këtë vit së në ndaljen e Evropë.